Ftoj të gjithë për një minutë heshtje. Me një minut heshtje fillojnë mbledhja komemorative, të cilën Komune Gostivarit e organizoi për Afrim Aliun, njeriu punëtor me shumë vlerë në komun, por edhe njeriu me një bagazh të madh të angazhimit në çështjet me rëndësi për shoqërinë dhe kombin në përgjithësi. Ai ndroi jetë në mënyrë të papritur dje, duke tronditur kështu familjen, bashkëpunëtorët dhe shoqërinë në përgjithësi. Fjalimin kryesor me momentet kyçe të biografisë të tij të bujshme mbajti Nafie Zendeli në emër të gjithë kolegëve dhe atyre që e njohën. Ushtari heshtur i lirisë, me detyra shumë të guximshme në të tre luftrat shqiptare, besnik, korrekt, vëllai i mirë për të gjithë, me mbështetje të fuqishme për njerëzit e guximshëm. Me këto fjalë e përshkruajnë bashkëpunëtorët Afrimin, njeriu më meritor që përfaqëson të mirët. Ai nuk qe për ne vetëm një koleg. Ai ishte një vëlla, një afër, që na përkushtohej me vëmendje, që do të na qëndron pranë në qoftë se ne i shfaqnim ndonjë hall, ndonjë shqetësim tonin. Por kjo është jeta. Modestia e tij nuk ndodhej tek ai krejt rastësisht. Burimi i gjitha atyre vlerave ishte, sepse ishte arritur, lindur e rritur nga baba Abazi e nën Rabia. Afrim Aliu u lind më 4 janar 1969 në fshatin Sërnov, ku aty mbaroi shkollën fillore, ndërsa të mesmen ju mbyllën dyert e 4 shkollave të mesme në Gostivar, sepse në mosh shumë të re, ai shtet e pushtet e shpallit pa dëshiruar. E shpalli nacionalist. Andaj, si mbeti gjë tjetër, për pos të vazhdonte në Prishtinë. Si nacionalist e i si pa dëshiruar për sistemin atëhershëm, Afrimi me idetë tia patriotike, nuk kishte se si ti mos të mos i shfaqë të qysh në mosh të re, nga se frymëzimin e mori qysh i vogël në odat e Sërnovës. Sepse Sërnova vet ishte një odë e madhe burrash, ku kalitej çdo i ri sërnovar. Nga se në këto dhoma kryefjala ishte kombi atë dheu e liria. Nuk i di, a është prekur në një pushk nga dora e ushtarit të tri luftrave shqiptare, e që nuk ishe ti Afrimi pari, a i ashtu sy pa trembur që do të adorzoje, do t'i shpërndaje ti. O, ushtari heshtur i liris, ti ishe a i që njëshe emblemën e ushtris çdo ushtari, o ushtari heshtur i liris. Ti ishe krau i fort i secilës familje shqiptare që shteti e pushteti i shpallnin nacionalist. Ti ishe vëllau i madh i secilit nga të brugosurit politik. Ti ishe vëllau i madh i imi. Ndërkaq kryetari i komunës së Gostivarit Arben Taravari e përsëriti atë që e thonin sot të gjithë për Afrimin, njëri punëtor, i devotshëm dhe figurë tipike njeriu të mirë. A i ngushloj familjen, miqë dhe shoqërin për këtë humbje të papritur të Afrimit e që ditën e sotme e bëri të hidhur për të gjithë. Sot është ditë e rëndë për të gjithë, ne që jemi këtu, dhe me siguri për gjithë ata që e ndjejmë boshllukun e thellë që na ka lënë humbja e Afrimit. Largimi ti nga jeta është një dhimbje që më së shumti e përjeton familja, e ti të cilës i shpreh edhe publikisht ngushëllimet e mia më të sinqertë. Por vdekja e ti ka erësuar ditën e të gjithë, ne që e kishim koleg, mik, shok. Afrimi që Zoti tash e ka afër, siç dihet ishte punëtor, njëri prej nesh në institucionin ton, pavarësisht hierarhive, në të gjithë kohrat shoferët kanë pasur një vend strategjik në vendet ku ata kanë punuar. Shoferat kthehen në persona shumë të afërt, jo vetëm sepse të çojnë në vendit
që i kërkon, po mbi të gjitha të qojnë aty sigurt. Afrimi ishte figur tipike e një njeriu besnik, profesionist, që e bënte punën e ti pa fjalë, me përkushtim dhe me devotshmëri. Mbi të gjitha ishte figur tipike e një njeriu të mirë, ndaj largimi ti nga kjo jetë është humbje e shumë fisht. Koha është terapia e vetme, por shumë e vlefshme që Zoti na ka dhuruar në raste të ikjeve të pakthyeshme. Asgjë dhe askush nuk mund të zavendësoj afrimin, por koha trishtimin që sot na ka pushtuar të gjithve, do ta kthejë në mall dhe mallin në kujtim, në një kujtim plot respekt për këtë burë e shok të dashur. Qoft i Zotit në përjetësi afrimi, rofshim dhe enderofshim kujtimin e tij. Në emër të familjarve, të gjithë ata që sot ishin mbledhur në nderim të kujtimit për afrimin, i falenderoj Semir Aliu. Nderuar familjar, shok, koleg, dashamir, lejoni që në emër tim personal dhe në emër të familjes të shpe falenderimet për zemërta, për ngushtrimet që jepni për afrimi. Ne sot po ndajemi nga afrimi, e cili gjithmonë ishte i dashur, i buzqeshur, i afërt, përkrahës, motivues, jo veç për familjen, por edhe për gjithë shoqërinë. Andaj, faleminderit dhe vaktëshim për të mirë. Mbledhjes komemorative i parapriu hapje e librit të ZIS, ku patën mundësi të shkruajnë kujtimet e tyre, të gjitha ata që e njohën tashmë të ndjerin Afrim Alion, e që në numër ishin të shumt dhe nga të gjitha viset shqiptare. A ju lindë më 4 janar të vitit 1969 në Sëmnov, ku e mbaroi edhe shkollën fillore, ndërsa të mesmen e vazhdoi në Prishtinë, sepse në vend lindje i umbyllën të gjitha dyert, pasi shteti e shpalli nacionalist dhe njëri të padëshiruar. Ai ka ndëruar rjet gjatë ditës së djeshme, duke krijuar një boshllëk të papritur për familjen dhe shoqërinë. Varimi të ndjerit është bërë sot me namazin e Iqindis.